bu emisione. Sa si përse? Mos e bën këtë llak. Mos e bën këtë llak se më mund të dal pak vonë. Jo, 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 sa ta bëj. Se ma thënë vezamën me këtë. Zakonisht e nalin dritën vetëm këtë kohë, po. Rrymë më tani. Çfarë thonë? Derdhë uji. Ce te shku me marë bot? Dhe bo. Bot i këbëni një tre dhe bada ndeshë të jenë jo, kamera bi i këto, ma. Jo, kam më përdojnë pa kamera. S'kena shku në pyqe shumë trona. Bile, bile, ma shumë kena me bu. Ma shumë kena me bu a i gore. Pse, hine, pse pëngu qika për seks? Pse po folë për seks? Qka është ajo? Ka dajte në nëse në njerë të e, oh my god, direct an act. Po, bo, dhe bo. Po e pësa zbëna? Cila është poz... Nguaskim. Qa ke shkru cila është pozita? Pozita, po e këmë bizatu pozitën. A, veç me fotografi, se... Si me posët më lërë. Jeshtu me amas diva, loj. O pisa. A, me fotët po. Qa, buta. Po e këna po 4 pozita, kështu fotografi. A, nishtu që e pas me fotografi. Se së mbilë shën konë. Pa, po, dole. Ja, shumë mirë, i përziva. Po për qatë sa dio në bëmë mirë, më shkru. Ka ka mirë, si shkru, se dhe me vizatun të malë dhe shto. Hamer, a vëdëm, me në gjithë shto? Me dhe marë shtani. Presion pasha, zo. Shiko, dhe isha me lirë me pa kamerë. Jo, pa kamerë, a kësë është podcaste? Së interesant, tani. Së është interesant. Që tash, na këmë në me një lupë vlohë, në da pëmbesh me mikrofona me bu. Në alë dhe bënë e terë. Okej. Përpresim edhe busin që është pjesë e publikut. Bravo se pyqe t'i kishtë të. Nesë të këtë. Komplet pyqe t'i kene në iPad. Falimderit shumë edhe sponsorit tonë General Hebs, që ne ka siguru iPad-at. Frutomania për tjetë që na me konë... Për iPad-at. Edhe Alkaline Water që na i freskon në safirat. Për ndryshe, në safirat. Për ndryshe, hahe, bënë që emisionet edhe që do epizod me konë maj amëll se tjetëri. Natyrisht që pas sponsora, asë nësë këshim mujtë me vazhdu me majtë emisionë. Fatërrejte, sonë e këshim mojtë dhe pas nësë. Okej. Hajde. Epizodi i radhës i podcast me të kast. E gjenë një mësafire shumë interesante pjesë e studijës tonë. A ma mojtë shpaqë? Më shta një që e buhe? Më dhe gëjtë shto shkoke kamerës, një në alë lajme. Okej. Qa vole dhe? Ajo, po. Po, po. Mirë. Çfarë? Pa rrugë. Pashë zoti zot. I hub s'kam vënë ti. E jam në emision. Po, po. Ti shkodes. Mirë, s'kena pas mësa të, u dash të mohni. Çubis. Po, vesh ka qelluni varti që ta apo vjen. Sa mos më dështuan, do hajde ti. Sa dush me? Apo kupton ti? Hajde. Që të thonë? Do më hëtë dy pyqe e mi djege me shto. Nuk për dika. Okej. Dy pyqe e minus. Okej. Në regull, vish pak, përda se më vazhdu. Pregatito se të kemi pyqe për... Publiku. Pregatito. Okej. Tu ka thonë shumë shpesh që ki mund si më bëtë nuse e Kosovës. Pa dosh, të me në gjyë këtu këtë pjesë, apo këptonë, se unë si jo më interesu. Po, ty i besti kërë. Ty i besti kërë, në kod, po që? E që në zote, du është me ditë paka shumë fjallë që përdore për dishmëri që mësë me hukë në Kosovë mas pare. Shu që, ora se me shkute ato pytjet me spec, i kena do pytje me turshien. Edhe du është me gjithë kuptimin e fjallës në basë të emre që nga përdore. Edhe janë shumise e fjallëve që nashtë atë nuk janë në Shqipëheq, po përdore në Kosovë kështë në përdishmëri gjithë. E para është, qka është pëst-pësti? Pëst-pësti. Po, jemi martu edhe vjen edhe po të dira. Pëst-pëstin. Shqipe pëst-pëstin. Ti do të më ditë çka është pëst-pësti që më thua ti, apo s'ke më kuptuar? Se kam dëgjuar kur këtë pëst-pësti. Apo vata ka lu do diçka. A bën ndi? Pëst-pësti. Te kuzhina sot e dikon. Po. Po. Do të në kuzhinë çati poshtë të terrafti. Mund të më përdor atë për pëst-pësti. Pëst-pësti. Ça, pëst-pësti shkrebs? Jo, nuk është saksma. Nuk është saksma. Pëst, pëst. Pëst, pëst. Këto të vështira t'i gjithë. Ja, nuk është e vështira. Lejtë është. Pëst, pëst, është tani me i gjithë. Oke, që një ndimë të vogër, përdorët për flok. Kërën. Jo. Jo. Okej. Në regull. Pëst, pëst, ti nuk përdorët edhe për flok. Ti më nëshme përdorët në sanë tjera. Kryesisht në sanë... Po, ti më nëshme me pëst, pëst, me lagë.
Po. Apo kuptam po. S'është se ka fiktin e njëjtë. Po. Pas. Po. Se keni përdor kur këtu më shumë ja, ato. Kur se ka përdor? Mas po mas kena përdor. Po, po. A kemi pas këtu? Po. Sa të duhesh? Edhe ti e përdor, edhe kjo ka përdor pas. Ne përdorëm këtë është në çdo familje. Fikë. Bravo. Bravo. Diga. Dik po, po e moda e vogël. E. Spray. Ash për me ly atë kremin. A? Spray. A? Spray, çfarë spray? Lakun. Jo. Jeni aty ose do ja dhojmë ndim të vogël? Çi se bisi se kanë pës te, na i thonë pës. E thonë na lofin e dytë. Kështu që na shta u kon ofër. Po dhe, thash ofër. A e pranoj na? Për shembull pës për gjoma. Po. Pa bëdin çka pës për gjoma. Spray. Pas jo. Okej. Jonor do musafir. Edhe ata musafir i kanë pasur edhe një shumë katolike. I kanë pasur një dy fëmijë që janë halit kanë bërë zhurmë. Edhe janë shumë musafir. Edhe tash vjerra thot ku me çaja gërgër. Ej, këta. Ja. Ma të njështë atë. Do më thonë, unë e... Elementarët, elementarët. Do më thonë... Qëfar fshesa? Fshesa me fshi. Me rrymë, pa rrymë? Ja e që loja thash. Elektricitet. Jo. Jo. Gërgër. Gërgërë nuk është fshesa. Qatë funksion e ka, po fshesë nuk është. Jo fshesë është, pa janë... Fshesë me korent, më mburë. Pa korent, pa korent. Është ajo kastigës. Është ajo pastigës, që që. Po, mate, ato e keni hekë, pe i kohës gjazhët mos përdojës. Që nuk jetë jo. Ok, po shkojnë pak më thjesht. Qka janë sliqukat? Pak më thjesht, sliqukat. Sliqukat. Po. Asë dhe në? Për qaj përdojë? Po tash me të kallu për qaj përdojë të edhe. Po për ndryshë përdojë të stinën e dimrit. Sliqukat. Po, sliqukat. Sliqukas. Po. Kjo ishte pyetja, këto ishin pyetje. Jo, ka pyetje, sa dush, është visë intro në emision. Po. Sliqukat. Sliqukat. Po. Mos dhe kjas, më kem dhe dhe Mos dhe kjas. Okej, po përdore të dimrit. Ku janë sliqukat? Apo bjerë ma sliqukat? Po, me edhe më nëshme thonë ku janë, edhe më nëshme i probirme, edhe me to bëhet. Apo, si që ti publiko? Sliqukat që janë. Ta shi ta hamë në cojë. Po, dhe dishka ledhe, ale, që atje ofër për me në dishka? Sliqukat. Sliqukat. Hanë, pijen? Jo, nuk hanë, nuk pijen. Nuk jenë atë e loja, unë jam. Sliqukat. Me gjë për të veshur. Po mi rësidhën për sa qato. Sli qugat po, për më vesh. Jo. E kalojnë anë sli qugat, vazhdojmë të... Qa është sli qugat? Okej, në regull. Jo, ma shpjegon qa është sli qugat? Sli qugat janë ku onë këtë nërë shumë ati. Qa janë më? Gëmë të ka të kalëzë i njërjen. Ska pas skijat e nasë, ska pas njerës, edhe i kanë marrë këto kutijat e plastikës, i kanë thy, edhe i kanë bërë sikur ski. Tash kjo është emision me të futme. Kjo është si skia. Jo, kjo është emision me të futme. Por ja me të futme tash. Okej, si apo shumë pak malet. Shumë tjesh bën, ja po lema. I bër cuki. Gjithmonë janë dy vllaznisë në janë punon me gletë në janë me i bër cuk. Po. Gletë dhe i bër cuk. Njëri me kertë. Mundet me kon i bër cuk i them, i bër cuk. A, dum-dum. Dum-dum po. Dum-dum, dy prezentuese tanë. Edhe i bërcuk, po na vinë, saksi është bërcuk. I bërcuk, po. Problemi është asë nëse dina bërë saksi. Qka të thush, na ta morëm për të sakt. Sa e dhe i bërcuk? Po mdo këtë, për fundi kësaj, na është i bërcuk. Kena përgjigjen nga publiku, së në animoj edhe neve, se na kema... Për fundi kësaj. Për fundi kësaj shtresës, është i bërcuk. Është i bërcuk. Okej, e kena edhe një pyetje që të, edhe s'po të ngarkojnë ashtëm. Është pyetja sinqerisht e thjeshtë është, edhe ka mundësi, ka mundësi. Sa për shë shkova në Tiron. Ka mundësi që e ke dëgju, qytetet në Kosovë një kohë kanë vendosë me ndru emnat. E disa për tyne ju kanë metë, që ashtu të dësë ndryshu. Cili qytet i Kosovës është Besiana? E. Sinqerisht është, pyetja e sinqerisht. Cili qytet i Kosovës është Besiana? Për një kohë ka pas emnin Besion mas luftës, për pasaj prapu këty në emnë qyshe ka pas emnin gjithmon. Besiona. Hajde se nuk jem të të bërë pytje. Nisu pak Bes. Janë. Jo, ti kështë kërë kanë. Ma qëtë Besiona, për nisu pak këpa emni, pse e kom vendos? Bes, për shemë, Bes. Nuk e di. Qka po të asocion me Bes, Bes, qa ko Bes? I ka aty ku në Besi mas pari.
Se ke dit një kaj të qalejtarje ti, që se një kaj një kima së pari lejtar tjerë. Mirë, e fashdojmë të utja. Ok, pytja e radhës, Besjan është për dujeva. I përshëndesim këtë Lapjan, edhe Drenicën se kena bucin këtë, shkojmë të duga gjini me në në rëndet, edhe bëjmë këtë Kosovës. Nga. Po dujeva. Besjan është për dujeva. Vashdojmë e pytjen e radhës. Kush është kryetari parlamentit Kosovës? Nga. Hej, ti ashtu, dhësë të tam jo. Jo, mu për kryetarit ja bani. Publiko shumë në rëzën për agar. No. Po s'ta ku shruem. Okej, a do me drubi tje. Po. Po si ta jote e preferuar. Jo, ma, jo, ma, që ta ndroj pyten. Po, do ma nësë po do në kryetari komunës. Parlamentet. Një stretë më qiqi, politikan, muzikant, apo aktor? Nustret, nuk kam dëgju në herë. Bo, anë dhe vendos. Nustret, politikan, muzikant, aktor. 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 I cfar filmave? Mos të rëgohë me qizën e sa. A jeni të bo shaka? I cfar filmave? Oke, e dojmë të aktor. Ljus Veja Ziri, politikan, muzikant, apo aktor? Ej, për zotë, këtë të keni për? Bardojnë dhe tash, mos... Ej, ti mos të bo, këtë të qfar pyjtje. Edhe njerë. Ljus Veja Ziri. Asë të kam një. Ska lirë me e keni që apë të mërën bost amnit, Lutfi, që ka mund me kun me bost amnit Lutfi? Politikan, muzikant, aktor, ose elektricist? Lutfi Haziri. Elektricist. Osman Azemi. Osman Azemi. Politikan, muzikant, aktor. Aktor? Këtyre vetëm po poja gjuj, nuk e di fare. Osman Azemi, së më të bëkun dhe drejtari ju silë, se të nga kena vendosat dhe... O, bishim bost amnit. Bost amnit. Bost amnit. Osman Azemi, është politikan, muzikant, drejtari ju silë, apo aktor? Osman Azemi. Drejtori i Ushqyesit. Drejtori i Ushqyesit, Osman Azemi, e përshëndesim shumë. Edhe mos më mor. E thash përpara, na. Mirë, okay. Edhe ti. Juliana Pasha. Juliana Pasha. Politikane, frizerk, këngëtare apo aktore? Do të bëhet frizere, frizere kështu me namë. Juliana Pasha. Juliana Pasha po. Juliana Pasha. Muzikante, aktore, frizerk. Frizerk, mos i du frizerk, po është, du me thonë, make-up artist e qështë? Vast e emrit, edhe një. Juliana Pasha. Muzikante, make-up artist e frizire, së qështë? Aktore, qëllë apishtyne. Edhe një, frizerk, aktore dhe muzikante. Muzikante, po, qëllë apishtyne. Juliana Pasha. Juliana Pasha, pak, në e qa ka mujtë me kërë, apo...